Përmenda yllin që sot është ylli gramatikun pronarin e Londonit? Po. Di kush është ky zotëria këtu? Kush është? Frederik Banda, një violinist që binte dhe në Ur. Ky është Berlini këtu? Ky është bar restorant London në London, më fal. Po, dhe ky është pronar i ylli që ka qenë. Këtë se kuptoj, ti erdhe nga Gjermania, pyeta sa është rroga? Po. Ku i gjon 60.000 lekë? Po pse s'vajte në te instituti thotë? Po. Dhe prandaj pronove këtu? Po këtu sa kishe? E kam marrë kur kam hik rrogën. Sepse s'kishe nevojë për rrogë. Pse? Sepse 90% ishin ambasadat, që vinin ishin qeveritarë, por 90% ishin ambasadorët dhe këtu ishe banakjer apo kamarier? Të them kamarier, po bashkë me xhajën e Elsa Lilës, Artur Lilën, që është sot në Amerikë prej shumë vitesh, menaxhonim restorantin. Menaxhonim restorantin, kishim djem të ri si djali këtu që ka punu ke Sheratoni, pastaj ka qenë një nga drejtuesit e asaj kohe, kur u bë Sheratoni, dhe ky ishte i madhi Frederik Banda, që e bënte tavernën bashkë me të madhin Enver Shëngjergji, thonte Enver Shëngjergji bashkë. Mjeshtër të përshëndesim. Dhe unë e përshëndes, dhe i them, thonte, më thuaj çka kam call. Amerikan, hungarez, çardashin, hungarez. Rumun, një gjë rumune. Grek, aty ishin kryesisht klientela ishin tuaj. Ishin 90% ambasadat dhe tuaj. Dhe ishte shumë safe, shumë e sigurtë, sepse ishte në bulevard, kishim edhe bodyguard në ato vitet e para, bëhet fjalë për vitin 95, 94, 95, dhe mbas Fredit, një moment bëri një pauzë, ka ardhi madhi Ibrahim Madhi, por çfarë ndryshonte? Nëse Fredi hypte mbi tavolinë dhe ne merrnim gati në atë kohë, kishte net edhe 100.000 lekë bakshishe. Ambasadori Ryerson gjithmonë për mu kishte $150 për mua dhe $150 për orkestrën, po unë atë $50 se kam majt kur vetëm e kam darë bashkë me çunat që shërbenin. Dhe ai më ka thënë, e kujtoj, që më ka thënë, je bërë doktor shkencash, më thanë, ishte dhjetori në 95-s, po i thash ambasador. Dhe këtu, i thash më mirë. William Ryerson. Po, ai miku i madh i Berishës. Ishe miku madh i Shqipërisë? I Shqipërisë po dhe i Berishës. Po i Berishës po patjetër më tani. Çdo ambasador amerikan është miku i madh i kryeministit apo i presidentit. Okej. Edhe më tha, nëse do të vish në Amerikë, derën e ambasadës për ta marrë vizën, sepse kjo natyra jote për të bërë dhe pedagogun, dhe doktor e shkencash. Do të ti ishe doktor shkencash dhe punoj kamarier. Po çfarë të keq e ka? Dhe Ryerson e spikati këtë fjalë këtu? Po nëse unë nuk do isha aty, ma lë dhe këtë fjali, atëherë unë do bëja ndoshta si diska tjerë, jo kolegë të mit, po përgjithsisht si opinion. Ç'do bëj? Do fusja dorën në xhepin e studentit apo të prindërve të tyre. Bravo. Unë e vlerësoj shumë. Dhe unë kam zgjedhur që më mirë të më gjykojnë edhe disa kolegë që se kishin provuar emigracionin, të gjykojnë. Po ti s'ke vjedhur, më the punë rënd. Jo, punë rënd është. Po jo, se diverse kanë bërë vetë ato. Dakor, po pa atë punën e rënd. Nuk do kisha shansin takoja një ambasador të madh dhe nuk do kisha shansin pres ma bësh pyetjen që takoja 2 regjisorët për të bërë një hap tjetër. Pastaj, Ryerson të thaj që hajde me vizë. Ti pse se pranove? Po sepse prap në atë kohë kisha maman, mos bëj si djali i imamit, po ishte smur, dhe motra kishte shkuar në Danimark. Nuk është kështu, qeni të djalë mama, po kishte motra ishte në Danimark, kishte mbaruar PhD-n atje dhe i kishin ofruar vendin e pedagoges në Universitetin e Lundbit, kështu që tani Ryerson gjithmonë të jepte $50. Minimumin. Sa të ka dhe më shumë? 100. 95, 100? Po. E sigurisht sot 1000. Landi, ato lekë që kam bërë në atë periudhë me djers, me mund dhe me ndershmëri, ai zotëria që sot është një burr slim, elegant dhe quhet dietolog, në atë kohë ka qenë në këtë peshë që duket, ai di shumë mirë çfarë skuadre ishim ne që shpeshherë kur bënim shumë lek, ndershëm, drejt, i thonim o ylli, a do e pranosh këto 100.000 lekëshin? Sepse... Ja e dy ati? Sepse, një rrallë, sepse kjo ministria na la 800.000 lekë, burrë, tha jeni çunat mirë, na keni nderuar. Tashti, këto lekë janë falë biznesit tënë, ke guxuar ti të kesh të. Tashti, s'mund marrësh ti më pak fitim se ne që punojmë biznesin tënë. Jo për ditë kjo punë, po dhe ndodhte. Po ylli ishte një gentleman bashkë me kunatin e tij që janë një periudhë e bukur jetës tim. Tani, Robert Qitozi. Këtu je me Pranvera dhe Izin në Telebingo. Tani, gjithë ata
që unë thash në fillim, ore, ku e kanë gjorë këtë zë, ku e kanë parë këtë fytyrë, etj etj. Ti do t'ja bësh këtu te kjo kamera këtu, atë sloganin e Telebingos që ta kujtojnë që kush je ti. Atëherë, një nga sloganet që ishte krijuar nga skenaristi Gjerasin, ta përshëndes, ta përgëzoj, Roland Gjoza, shpreha ka qenë mbylli dyer e dritare, fati hyn pa trokitur fare. Dhe dyta, që po ta rikujtoj, ishte nuk është me inat, është me takat, por është dhe me fat. Dhe në atë kohë, unë po ja lejoj vetës të them diçka, brenda meje lëviste diçka shumë e madhe, jo paraja. Por duke qenë që njerëzit të takonin rrugë, dhe nuk po lajthis të them edhe të preknin për shans, dhe t'jepnin biletat për t'ja prekur. Ju betohem, ti duhet të ruaje... Biletet Telebingos? Ju betohem... Të takonin në rrugë? Po, ti duhet, ata njerëz që kjo ka ndodhur, ore ato njerëz që ka ndodhur... Po, unë nuk e di, po di që unë kam qenë prezent kur është fituar 50, 70, 100, 150, ka fituar një nga profesorët që më ka dhënë atë gjimnastik, më falni, fiskulturën në shkollën teknologjike, profesori i atletikës Sabri Beleri, kam përshtypjen që ka fituar 150 milion dhe ato para u bën, si me thënë, mundësia parë që ai hapi një lokal diku ke bloku. Mos gaboj. Tani, si të zgjodhen ty nga kamarier, drejtues, moderator i një spektakli i madh. Atëherë ishte ti regjizori Pali Kuka, po them që Pali të zgjodhe. Pali bashkë me Petrin. Edhe Petri Bozo. Dy miq që unë do them dhe fjalën e fundit kur jam shkëputur, çam ka thënë Pali dhe u vërtetua fjala e të madhit Pali. Ata ishin klient, vinin shpeshherë. Vinin te lokali, po? Dhe i ditë bukur, si duket kishin filluar këto negociatat për Telebingon, edhe më thot, Robert, pse nuk vjen të konkurosh? Janë çuna, goca nga Universiteti i Arteve, nga Dega e Aktrimit. Thash për çfarë kam tash? Po kam përshtypjen tha që ti edhe shkruan. Po shkruaj. Je lektor dhe nëse ti ke 150 student çdo ditë përballë, ato janë 150 kamera. Pra ti nuk i lejon vetes të gabosh para studentëve. Dhe kjo është kamera. Shkoj dhe jepi edhe mësim, ë? Po pa diskutim se jam shkëput kurrë nga mësim. Do të jepi edhe mësim? Edhe ishe dhe kamarier. Pa diskutim. Dhe tani thënë, hajde të na moderosh spektaklin. Po, dhe konkurova. Po. Sa veta ishin konkurim? Një 15-20 veta. Po kush ishin në një gjë? Por ata kishin, unë kam fituar për 2 arsye. E para ata donin një portret apo një figurë të pakonsumuar në media, pavarësisht sa media kishte në vitin 95. S'kisha si më vetëm rreth të shëjt. Po ishte edhe apo ka qenë, jo, kam përshtypjen që ishte Telearbëria, sepse fillimisht më vonë në 97-ën atëherë ka nisë në RTS, pastaj kaloi në Telearbëri. Ti ishe në RTS atëherë? Okej, kam qenë në RTS që du pafundot televizion me gjithë problematikat dhe up and down e të veta, se na ka kriju mundësi promovimi për çdo gjë dhe ti fitova dhe sepse djemt, po flas djemt, sepse Pranvera e kishte betejën me vajzat, po jo, kishte edhe ajo konkurrencë fort. Pa diskutim ka garuar. E kishe bërë emrin e sa? Ka garuar. Ajo e bëri, e kishe bërë emrin, pa diskutim, kishte luajtur filma, ishte bashkëngjitur dhe në pjesën e humorit me Cekën e famshëm. Po, kishte bërë. Kështu që Vera ishte Vera, ndërsa unë isha si nxënësi para profesoreshës. Me një të njohur? Jo, nuk i kujtoj me emra. Di që në momentin arma ime e fort ishte që nëse ju keni skaletën aty përpara dhe ma vendos 1 minutë përpara dhe më thua marri prodho dhe ma interpreto, ata mund ta interpretonin si aktor, por vetëm deri ke rreshti 2 të arrinin. Nuk arrinin ta memorizonin tekstin. Po, dhe unë filloja, si duket ndoshta nuk ishte nevojë dhe shumë për aktrim prezentatori, kishte nevojë të ishte serioz, të ishte korrekt në atë që thonte, të kishte një fjalor të pasur, sepse gjithmonë do dilje pak nga skenari dhe i madhi Gjoza ne i ka lejuar, biles kur edhe kur kam improvizuar në momentet caktuara dhe ndoshta kam thënë tash do marr një vrejtje se merrnim notën ditën e hënë mbas spektaklit të dielës. Po. Ma ka pranuar me shumë dashamirësi dhe më ka thënë ishte okay. Vera si ishte?
Vera ishte një shkollë për mua, sepse ishim dhe komshi dhe shpeshherë shkoja, Bilezvali na krijonte në piano në një moment. Bashkëpunëtor Valentin Veizi. Okej. I përshëndesin të dy se dy janë të jashtëzakonshëm. Janë Janë Amerik, mos gaboj në Las Vegas. Tani do thyt diçka për Verën se nga ato filma që shumë mirë, nga disa filma në fund viteve 80 që ishin shumë të spikatur nxënësit e klasës time apo edhe 2-3 tjerë, ajo kaloi në këto me cekën me humorin. Në fshatin tonë. Po mirë, mirë, ke një gigant i artit dhe i humorit të qytetit vetë. Po, dhe moderatore në këtë. Dhe moderatore fitoi dhe humoret me të ishin pambarim, sepse ne kishim... Po, ku të bashkohej Vera me të madhin Koço Devole, me Agron Llakaj, që gonin gjerastin të përshëndes. Tani na thuj diçka për Koçon njërë? Qa kujtime shke? Na thuj diçka. Koço, përveç se unë mendoj që ishte pena që shkruante materialin, pastaj pas Koços, Agroni ka vazhduar, dhe më thënë, vetë, por Koço edhe në tavolin ishte i jashtëzakonshëm dhe unë... Po na thuj një histori me Verën, me Koçon, me Agron Llakën, na thuj një detaj, në i kështu që... Po që të them, kemi bërë një Eva dhe Adami për vitëri, edhe duhet dilim si me gjethe fiku, edhe Koço tha, pa problem fare, tha, unë tha i vesh ato streqet e balerinve në gjyrmishi, që të kryoj ideja që ishe me gjethe fiku. Goni tha, se kam problem fare, tha, dalë dhe unë, unë hezitoja dhe prisja të ashti të flasë Vera tha, jo, në mënyrë absolute, më hiqni, tha, unë tha nuk dal, ashtu, edhe fillan të humorit ashtu qa ke ti më shumë se unë kam një gjë që ti se ke, po në tavolini ishte një mrekulli e humorit, përfundimisht kemi dalë me getat bardha, që normalisht në aspektin, si ta them, filmik apo të xhirimit para kamerës, nuk të krijon të idenë e Evës dhe Adamit, pra ne hani mollën, edhe Koço kafshonte dhe bëhej presidenti Mejdani. Goni Kafshon, i kam në YouTube, ke kanali im Robert Qitozi, është kjo pjesë video.